Nëse për shumë vera është momenti më i mirë për të pushuar për këngëtarët tonë, është padyshim momenti më i mirë për të çuar më tej karrierën e tyre. Të shumtë janë ata që sillin produksionet e reja pikërisht në këtë sezon për të shtuar dhe fitimet e tyre. Në klubet më nëse të vendit çdo natë ka të ftuar këngëtar, çfarë bën atmosferën për turistët edhe më të bukur. E për këtë arsye, fitimet e artistëve tan përgjatë këtij sezoni janë edhe më të larta. Vlera e tyre përgjatë verës shtohet duke shtuar kështu parat. Në treg vlera artistëve prej shumë kohësh është thuajse e njëjta duke pasur një klasifikim fiks mes personazheve që paguhen më shumë për koncertet e tyre. Por këtë verë duke se edhe ky treg ka pasur ndryshime të mëdha duke rrëzuar nga froni disa artistë dhe duke rikthyer në listë disa të tjerë. Një emër që këtë verë ka bërë namin është Gjensila Myrtezaj. Këngëtarja ka mbajtur deri në 3 koncerte brenda një dite, duke qenë një ndër emrat më të kërkuar të muzikës. Një tjetër emër që këtë verë ka rënë nga froni është Luiz Zeli. Fenomeni Big Brother VIP 2 vitin e shkuar ka qenë absolutisht këngëtari më i kërkuar. Tarifat e tij kapnin vlerën e 10.000 eurove duke mbushur klubet plot. Madje Luizi ndërmori edhe një tur në Angli, SBA dhe Kanada, ku shumat që fitonte arrinin vlerën e 30.000 dollar. Por këto ditë tashmë duket se i përkasin të shkuarës. Pas një viti që është pjesë aktive e muzikës live, pagesat për Luizin janë përgjysmuar. Madje këngëtari këtë verë nuk ka shkuar më larg se sa Kosova apo Maqedonia e Veriut për të interpretuar, dhe duket se fama e Big Brother po venite tavash-avash për Luizin, ku ndonse është ende ndër personazhet më të pëlqyer, tarifat për të janë reduktuar. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.